Da lule që të sohu, mos u piklo, nga se caktimi i Zotit do të realizohet, nuk ka ikje prej ti, ngjyra e lapsit u tha, që kur përshkroi jetën tënde. Prej kur linde e deri në vdekje, dhe fletushkat e tua janë të palosura. Shqetësimi s'të sjell dobi, as që mund të ndryshoj caktimin e krijuesit tënd. Mos u piklo, se me këtë pikëllim dëshiron të ndalosh kohën, të burgosësh diellin, ti rikthesha krepat e orës pas, të ecësh prapa dhe ta kthesh rrjedhën e lumit prej nga unis. Mos u pikëllo, se pikëllimi është si furtuna e fortë që s'ka drejtim, që prish ajrin dhe pluhuros gjelbërimin. Fryn valet e detit, zymtëson pamjen e qiellit, thyen trëndafilat e rinj dhe filizat e holla të tyre në kopshtin e pasur me to. Mos u pikëllo, mos u pikëllo, se i pikëlluari i ngjan lumit që ka dal nga shtrati dhe është ndar nga deti e futet përsëri në to. Ai i ngjan balonit të shpuar që përpiqesh ta frysh dhe shkrimtarit që shkruan me gishta mbi valet e detit. Mos u pikëllo se jeta e vërtet arrihet vetëm me lumturinë dhe rehatinë shpirtërore. Mos i ushqej ditët e tua me helm, mos i lësho netët e tu përplasen shqetësimeve. Mos i shpërndaj orët e tua të dëshpërimit të egër, mos harxho deri në humbjen e jetës tënde, se me të vërtet, Zoti nuk i do ata që harxhojnë së tepërmi. Mos u brengos, por prite mëngjesin. Mëngjesi i të brengosurve dhe të pikolluarve fillon të shfaqet. Shi sa bukur agon, sa mirë i çel dyert e erta drita e saj. Të urtët thonë, kur të shohër se litari është tërhequr tepër, dije se do të këputet. Sa më tepër të shtohet ngushtësia, aq më afër e ke rrugdaljen.